Grupi parë, që falet. Grupi gabimtar. Se merë mirë abdesin. Zdo t'ja din kur i koha kur del. Ajde thot se gjitha më dargët do t'i falë. Kibla është do t'mu drejtu kështu. A i thot as ka problem të nisi. Edhe drejtohet nga anë tjetër. Futet namaz, zot i din se ç'bën, e ikën nga namazi. Ky është grupi i parë. Grupi i dytë. Abdesin në rregull. Kohët në rregull. Yleja yle, sabahu sabah, ikindia ikindia, akshami akshami, yatsi yatsi. S'bëhet kompromis. Kibla drejtim. Por ky ka i problem. Ky falet, mendjen e ka ke puna. Ky falet kur është burr, mendjen e ka ke gruaja. Kjo është gru falet, mendin ke burri. Po falet, mendin ke biznesi. Po falet, mendon për gjërat ndryshme. Grupi dytë, në raport me namazin. Grupi tretë, abdesi abdes, koha koha, drejtimi nga kibla drejtimi, kriteret plotësu me gjitha, e mundohet mos t'ja vjedhë i shejtani namazin. Mendjen, aty, kura i filon, elhamdulillahi rabbil alemin, nuk mundet do të i të mendoj për biznesin. A i thot, falenderimet Zotit gjithësis, Ar-Rahmani, Ar-Rahim, bamirësit për gjithë që më shirëbërësit, më shirëplotit. Maliki jo mi din, sunduesi suprem ditës gjykimit. Ai është i përqendruar. Vjen shejtani mallkum apo i ikën mendja, kthehet prap, bën përpjekje, ky është namaz. Gjatë gjithë kohës mundohet të jetë i përqendruar ke sunduesi suprem, sa ato minuta që don me ja kushtu atij, kushtoja, se edhe përpara njeriu ti jesh, ai të flet ti se ke mendjen e ofendove. Ky është namazi që fillon të bëhet real. Grupi 4, që janë 5, grupi 4. Pasi falet e falet dhe bën përpjekje, e mund shejtan në mallkum, e mund të keqen, është i përqendruar, shumë serioz namaz. Është serioz, respekt maksimal për sunduesin suprem të këtij universi dhe nga 100% namazit, 90% e ke me mendjen në namaz dhe është serioz në faljen e tij. Ky është grupi 4. Grupi 5 është grupi i pejgamberit Muhammed alayhis salam dhe njerëzve të shquar devotshmërisë islame. Ç'është ky namaz? Ky namaz është kur i thoshte Bilalit muezinit, "Erihna biha ya Bilal", tha thirrë ezanit na kënaqet shpirti me namaz. Në një rast tjetër e kam pyet, "Kush është gjëja më e çmuar, më e dashur, më e bukur, më e lumtur në jetën tënde?" Tha "Ju'ilat qurratu ayni fa sala". Tha "Mu bë kënaqësia më e madhe jetës time, tjerat janë shumë vogla." Kur i falem të madhit Zot. Ky është grupi 5, përfundimtar, legjendar dhe i madhnushëm. Tani për ta mbyllë sot se pak minuta po esencialiteti del. Grupi i parë që ishte i kujdesshëm dënohet në ditë gjykimit. Grupi i dytë që ishte i rregullt me oraret e me këto pse kishte mendjen në namaz, merret në llogari, daçë fal, daçë dënon i madhi Zot. Grupi i tretë që bën përpjekje në namaz është grupi që folëm fillim që i falen gjinafet ditore. Që përpishet me qenë i vëmendshëm dhe kur thot elhamdulillahi rabbil alamin, atë thot pra më shqip e mendon falënderimet, sundosi suprem për gjithçka, mirë që mba. Kur thot Rahmanur Rahim i ikën pak mendja, ke maliki jo mi din kthehet prap. Bën përpjekje për të respektuar të madhin Zot, ja fshin ai gjinafet. Grupi 4, jo që i fshihen gjinafet, po i jep shpërblime pa fund. Shpërblime shumë. Driti bëhet namazin jetë. Kurse grupi 4, grupi 5, pra grupi 3 u falte, grupi 4 falet dhe shpërblehet, grupi 5 s'ka koment. Grupi 5 është shumë avër madhit Zot. Është turp me fol për ato për t'u fal apo për t'u shpërblyer. Ato e kanë lidhë shpirtin, zemrën, lumturinë e jetës tyre me sunduesin super. Ka mbaruar puna aty. Ato janë dashmit e Zotit për cilën s'ka frikë për të dëshmin. Lumtur, begat, bekum, këtë botë, ndriçum, të njëjtët janë ditë kur dalin. S'ka për to, është gjë e vogël u falë në sufalë, kam baru, se këto e kanë lidhë shpirtin me të madhi Zot. Po e lidhë shpirtin e zemrën me të madhi Zot, bekimet janë nga gjitha dimension. Por, që të shkosh i grupi 4, la i ndërru, motër i ndërru, që të shkosh i 4, duhet punë. Ose të kalosh në i 4, në i 5, ndoshta me nadhoni 1000 vjetë jetë sa arisim, Zotin a fashtë. Inshallah, Zotin a ka dëgjuar, a ka bekuar.